E përtisme prestigjoze italiane La Repubblica i ka kushtuar një artikull në faqet të parë lajmet të vdekjes së shkrimtarit Ismail Kadare, të cilin e cilësojnë si një nga njerëzit më me influencë të Europës së shekullit të 20. Shkrimtari Ismail Kadare ishte autori një vepre monumentale në tiranin komuniste të Enver Hoxhës dhe i konsideruar si autori më i madh shqiptar i shekullit të 20 dhe fillimit të mbivjeçarit të tretë. I afër për të sjelluar në veprat e tij historinë dhe mitet e vendit të tij në rrëfime meshtrire universale. Burime nga Spitali i Tiranës të konfirmuara nga botuesi i tij bëjnë të ditur se Kadare ka ndëruar jetë si pasojë një ataku kardiak. Ai ishte 88 vjeç, shkrimtar, poet, eseist dhe skenarist. Gjatë regjimit komunist ka qenë deputet i Kuvendit Popullor për 12 vjet, nga viti 1970 deri në 1982-shin, dhe nënkryetari i Frontit Demokratik të Shqipërisë. Filloi duke shkruar poezi, por ishte botimi i romanit të tij të parë, Generali i ushtrisë së vdekur, që e bëra të figurën dominuese letrare në Shqipëri dhe i dha famë ndërkombëtare. Romanin në të cilin ai tregon historinë e ndërmarrjes së një generali italian dhe një prifti që donin të kërkonin dhe të sillnin në dhëun e tyre trupat e italianëve të rënë në Shqipëri gjatë luftës së dytë botërore. Kadare përdorte çdo mundësi për ta goditur regjimin në veprat e tij, me anë të alegorive politike. Ajse disa romanet të tij, si Koncerti në fund të dimrit, Për Binçi apo Pallati i ëndrave, janë ndaluar nga shteti komunist.